Sirtarve dhe salave të gjykatave u endën 407.772 lënë gjyqësore, nga 1 janari deri më 31 dhjetor të vitit të kaluar. Më shumë se gjysma e tyre nuk arritën të zgjidhen, duke u trashëguar për këtë vit. E për një vit, i gjithë sistemi gjyqësor zgjidhi 147.584 lënd. Me gjitha të, për zvarritjen e lëndve vlerësohet se sistemi gjyqësor dhe ai prokurorial kanë fajtë për bashkët. Duhet të trajtojmë se si në rast individualisht, po të shohim si ka shkuar kronologia. Pra në që se dhejtë ngritja akt akuzës ka morë ku 5 muaj, ndërsa procesi gjyqësor 3 vjetë, normalisht që foj është e kë gjykota, sepse është e papranueshme që një proces penal të zgjat, një gjykim të zgjat 3 vite. Mi por nëse është e kundërt, atëherë foj është e prokuria që nuk ka arritur që ta ngritë akt akuzën brenda afatëve të arsyeshme kohore dhe gjyqësorin, gjykatën e ka vë para aktit që po thuaj se parashrimi asaj vepre është i pa shmangshëm. Në të gjitha shkallët të gjyqësorit veprojnë 479 gjyqtar. E gjatë vitit të kaluar, 335 prej tyre e kanë zgjidhur lënd. Por efektivitet më të lartë konsiderohet se duhet të zbatohen rregulloret në fuqi për prioritizimin e rasteve. Planet janë realisht po të zbatohen, sidomos planet strategjike që i nxjerr Këshilli Gjyqësor i Kosovës, për trajtimin e rasteve me prioritet që janë, në mënyrë që të eliminohet edhe parashrimi veprovenale, por edhe domethënë të kemi një seriozitet, profesionalizëm në kryerjen e punëve me qëllimin e vetëm jo vetëm veprovenale të mos parashruhen, po qytetarët të marrin domethënë një gjykim brenda fotove të arsyeshme kohore. Në të gjitha gjykatat në Kosovë në vitin 2023 janë zgjidhur 1708 raste të krimeve të rënda.